Temperaturat mjaft optimale, dielli ngrot, ajri pastër, si dhe qetësia e pakrahasueshme që të ofron bregdeti i Durrësit, mbeten të vetmet mundësi për qytetarët në fundjavë. Fundjava është ajo për të cilën bëhen mjaft plane, duke qenë se është koha e lirë që mund të ketë çdo i punësuar. Kjo ditë në Durrës ka nisur me shkëlqimin e diellit, fëmijë të gëzuar buzdetit, qytetarë të shumtë, jo vetëm të zonës, por të ardhur kryesisht edhe nga Tirana, për të shijuar qetësinë dhe hapësirën pa fund që të dhuron bregdeti në këto ditë të ngrohta marsi. Koha është shumë e mirë, anës detit, ne kënaqemi këtu, që është vërtet, për në Durrës. Kënaqemi me këtë klimë që ka Durrësi, edhe me këto ditë të bukura. Shëtitje të gjata, biseda të qeta, vrapimi letë, madje surpriz ishte fakti që vizitor të ndryshëm kanë guxuar të marrin edhe rrezet e para të diellit. Ndërkohë, në krahun tjetër, qëndrojnë ata të cilët edhe në fundjavë nuk njohin pushim. Disa prej tyre po bëjnë gati rrjetat e peshkimit për t'i hedhur më pas në det, duke shpresuar që kjo e fundit t'ju sjellë fat. Pak më larg, qëndron në diell për orë të tëra një nën pensioniste, e cila gjatë gjithë kohës punon me shtizat e saj, çorape të shumta dhe jo vetëm, edhe fanella, ashtu sikurse ajo i quan, nga ku këto të fundit i kërkojnë shumë kohë. Ndërkohë kjo zonjë moshuar tregon se qytetarët nuk kanë interes të lartë për të blerë punimet e saj, ndoshta edhe për vetë faktin se tashmë sinën e dimrit e lam pas. Sot bregdeti pati edhe vizitor të ardhur nga Kosova. Faktikisht kemi dalë se është festa e 8 marsit, ishte dje, me shoqin edhe me fëmijë, për këtë arsye edhe me shiu pak arin e postër, detin, gjitha. Ju keni ardhur në Durrës për të pushuar apo jetoni këto? Ja, për pushuar. Nga cili qytet jemi? Nga vini? Ka Kosova, qyteti Klinës. Zemra, ju u kënaqët, ju pëlqenë Durrësi? Po. Po. Kam ardhur këtu për ta kaluar pushimin dhe pastaj do vim sërish në pushimin veror dhe do kënaqemi shumë. Pas shëtitjes së gjatë, dita e shumë qytetarve mbyllet duke pyrë një kafe në rrezet e ngrohta të diellit që shtrihen përgjatë bregdetit.